Në këtë video do të shohim ndërtimin e një tabele në Excel dhe renditjen e të dhënave të saj. Nëse Microsoft Office Excel nuk e keni në desktopin tuaj, atëherë shkoni tek Start dhe shkruani Excel dhe në këtë moment do t'ju dali ikona e aplikacionit të Excelit. Klikoni mbi të dy herë dhe më pas në varësi të versionit të Office-it që keni në kompjuter tuaj, paraqitja mund të ndryshojë disi, por komandat ngelen të njëjta. Klikoni Blank Workbook, pra të krijojmë një dokument të ri, dhe tashmë është koha për të ndërtuar tabelën tonë. Ti hedhim një sy elementet kryesorë të faqes në Excel, që është emri I dokumentit në Excel. Këtu më lartë ju shikoni që lexon buk 1 Excel. Pra, duke qenë se dokumentin unë akoma nuk e kam ruajtur me një emër, atëherë e kam marrë emrin default buk 1. Po të shkoni t'i bëni file save për ruaj në kompjuter në desktop, ju mund ta ruani ku të doni në kompjuterin tuaj. Pra, mjafton t'i bëni save, vendosi një emër dokumentit tuaj, për shembull detyra 1, klikoni save dhe tashmë ja ku ndryshoi edhe emri I dokumentit nga buk 1 në detyra 1. Më pas keni shritjen e menuve kryesore, keni menun Home, në të cilën gjeni elemente pothuajse të ngjashme sikurse edhe në Word, që kanë të bëjë kryesisht me editimin e tekstit që vendosni në Excel dhe për formatimin e tabelave dhe qelizave të tyre. Keni menun Insert, ku mund të insertoni elemente të ndryshme si që janë tabelat, si që janë fotot, grafik, e të tjerë me radhë. Mund të merrin me dizenjimin e paraqitjes së faqes tuaj të Excelit, duke ndryshuar orientimin, marginat, themes, backgroundin, e tjerë me radhë, dhe formula që mund të aplikoni formulat. Këto janë më kryesoret, por sigurisht që ka dhe elementet e tjera. Fillimisht do të shohim se si të vendosim të dhënat në faqen tonë të Excelit. E gjithë faqja e Excelit është e përbërë nga kutia të vogla që quhet ndryshe qeliza. Nëse unë jam I pozicionuar të kjo kutia këtu, ju e shikoni që është selektuar ose emër kolone dhe emër reshti. Kolona shkrinohen me shkronjat e shtypit apo CD e të tjerë, ndërsa reshta shënohen me numra 1, 2, 3, 4, kështu me radhë. Nëse unë jam pozicionuar tek kutiza e parë Excelit, do të thotë që jam të vendosur të qeliza A1. Le të vendosim kokën e tabeles, por shkruaj të qeliza e parë produkt dhe po vendos në krah çmimi. Për të zgjeruar këto madhësi të qelizave, ka disa mënyra, por më e thjeshta është duke pozicionuar në mes të kolonës A dhe B, sa po del shenja e plusit dhe mjafton ta klikoni me të majtën e mausit dhe ta zgjasni djathtas. Por së produktit, le të vendosim tani disa emra produktesh. Supozojmë se të gjitha këto janë produktet për të cilën unë duaj që të vendos çmimin e tyre. Përcaktojmë gjithashtu çmimin për katës. Pasi kam ruajtur të gjitha të dhënat e produkteve të mia, atëherë do të më duhet që të gjitha këto reshtat e tabelës t'i formatoj në formën e një tabele reale. Për këtë gjë, ju duhet të shkoni tek qeliza e parë, të mbani të majtën e mausit të shtypur dhe të zgjasni atë duke I kapur të gjitha elementet e tabelës. Pra, mjafton të selektoni të gjitha të dhënat që keni në Excel. Pasi e keni bërë këtë gjë, shkoni tek Home dhe tek Style skeni format as table. Klikoni mbi të, zgjidhni një nga formatet e tabelave cilën të dëshironi juve dhe çekoni My table has headers. Në këtë mënyrë, Exceli do të kuptojë që tabela jon ka si hedera ose ka si tituj ose si kokë të saj produktin dhe çmimin. Klikoni OK dhe siç e shikoni, ja ku formua tabela ime si një tabelë reale. Avantazhi I formatit table është se tani ne produktet mund t'i rendisim si pas dëshirës tonë. Nëse shkoni tek trekëndçi I vogël I cili ndodhet në të djathtë të se cilës prej kolonave produkt dhe çmim, ju mund të klikoni aty dhe të shikoni se mund t'i rendisni të dhënat nga A-ja te Z-ja ose nga Z-ja te A-ja. Provoni njërën prej tyre. Të dhënat tashmë të produktit kanë ndryshuar renditjen e tyre. Ndryshojeni përsëri, vendoseni nga Z-ja tek A-ja. Do të rikthehen të dhënat në të njëjtën formë sikur se ishin në fillim. Të njëjtën gjë le ta shikojmë edhe për çmimin. Në momentin që ne kemi të ruajtura të dhëna në tabelë për një numër të pafundëm çmimesh dhe duam të gjejmë produktin me çmimin më të lartë apo me çmimin më të ulët, atëherë
Mjafton që të shikojmë tek çmimi, tek trekënd që i tinë të djavë, dhe të rendistim nga smallest të largest ose ka largest të smallest. Që do të thot, mund të rendistim të dhenat nga vlera me madhe tek vlera me vogl ose anasjeltas. Klikojmë njërën për tyre, renditja u bë nga vlera me vogl e çmimi tek vlera me madhe. Pas kësaj, ju mund të bëni edhe formatimet e tjera të tabeles. Si për shembull, ju mund të ndryshoni ngjyrën e saj. Në momentin që klikoni tek tabela që sapo krijuat në Excel, automatikisht ju del menuja Design. Klikoni tek Design dhe mund të ndryshoni dizenjun e tabelës tuaj. Tek trekëndçi i vogël i cili gjendet në pjesën e poshtme në të djathtë, ju mund të përzgjidhni dhe ta ndryshoni përsëri formatimin që i keni bërë tabelës tuaj. Nga ana tjetër, mund të shkoni tek Home dhe të ndryshoni madhësinë e shkrimit. Mjafton të selektoni të gjitha të dhënat e tabelës ose ato të dhëna të cilat ju doni të ndryshoni të shkrimin dhe të shkoni tek font size dhe ta zmadhoni atë. Gjithashtu mund ta bëni shkrimin edhe më të theksuar duke klikuar tek bold. Shkrimit mund të jepni një ngjyrë çfarë të dëshironi juve duke shkuar tek color. Pasi keni mbaruar me formatimin e tabelës, bëjni save dokumentit duke klikuar tek butoni save lart në të majt ose klikoni direkt nga tastiera CTRL dhe S. CTRL dhe S është komanda e cila mundson ruajtjen e dokumentit.